Di ti E që bukur apo jo me te? E di ti që të gjithë duhet të respektojmë njëri tjetrin. E di pra po jo me te. Ai kam pikë nesër, o do ne. Prit. O vlla, o do ne ka do të Dhe shiu secili ka mendimin e vet. E në dhëmë pastaj pse më ngacmon. Jo dua ta them, e di. Okej, në rregull. Dhe se gjithkush këtu Domethënë është okej. Brigi me lëkurë krokodili. Këto janë Ku e ke vrap krokodilin, ama? Ha? Ku e ke vrap krokodilin? Këto. Këto. Ja kam marrë veç bishtin. Ka ngel veç... Bishtin si ka ngel? Në kush? Ha? Si ka ngel? Jo, bishtin e kam marrë për me bo fustanin dhe ka ngel kështu. Çe ka ngel? Po pret me dal prej shpisë. Po pret me hap derën e kuqe. Krokodil. Krokodrilo come. Tha, due. Unë s'i di shumë këngët për fëmijë. I kam zbulu kur jam bo me nipa e mesa. Po, Po ku i di isha unë? Në qene su. Ço të bishtin? Ku i kafeisti tonë? Them drejtën Flori, unë vdes për lëkurën e Gjithë doni këta, krokodilit. që që kafesi Do u. bëj, do shkoj ke një artigiano dhe do bëj një xhup lëkure krokodil, vdes. Jo, s'kam qef Vdes. Mi, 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 jam, jam kundër pelliçave këtyre gjëra për mi mbyt Ima, në kafshët. shqipë e vetës. Atë pelliçin e kam Nga marrë aty, po nuk e di a është Ngel. Del jashtë. arsi është, po që Në prit një aty del jashtë. Jo, jo, e kuptoj, e kuptoj, po. Po Greta se di. Unë e du, mu më pëlqen shumë lëkura. E di kam, Greta se atë çfarë jeti kam një punë të Çfarë roli tepër ludi, për ajo kujto si e kafshë, rëndësishëm. kafshë, domethënë i kam Me shumë Gretën shumë. merret. Po. Kam Inteligjencën e pikë Gretës dobët. keshte. Mi prej Ku je ti e kafshë, ku a jam Greta? shumë shumë e Balli ndishme. tate Greta. Po, Kam ku pikë jemi? dobët. Po, po dije që kur i zejnë, sidomos artigjan të mirë, nuk marrin lëkura, marrin lëkura që qëllimisht, Ku? Banaku pra. për shembull mund të mund të ketë qenë sëmundje e krokodil Qarrin ose bosh mund të ketë përveç pas kafeisit. problema, kupton? Përveç Se kafeisit. janë shumë E bezi tarrasi. Pa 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 dy fjalë në. Çka këto llafe tarrasi, po se na shpife burr. Aq. Aq. Opa! Fol! Hëre, po s'ke çfarë të flasësh. Po boll lefe burr, boll lefe, se se Nuk ke çfarë të flasësh, ja. Je njeri, Na burr. shpife më me këto llafe. Po je njeri se e qene burr, boll lefe. Pa ndar ka më qef. I pëlqen kafshu, i pëlqen. Bravo, prandaj po lefti? Edhe ndoshta. Ti kafshon se ti po je duke Na lef. shpife me këto fjalë. Po pra, njerëzit Na flasin. shpife me këto fjalë. Njerëzit flasin, nuk vërtasin. Lef. Po te po bën burr. Lef. Po tamam serioz. Lef. A kujton se duke duke bërtit? Bravo. Ham, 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 ham. Na bën e kafe, le llafën. Bëj edhe, bëj. Na bën e kafe. Bëj edhe, bëj. Na bën e kafe. Bëj edhe, bëj. Qafë se bëj bukur. Jo kur Bëj edhe, dush ti bëj. kur duam. Bëj edhe. Jo kur dush ti kur duam. Hajde. Jo kur dush ti. Flori, hajde. Hajde Po Flori. Don Juani jon, që Hajde, vjen kështu Flori. po si simpatik. Hajde Flori. Pa ne kafe. Të duket dhe simpatik tash? Bëj kafe. Të Bën. duket dhe thash. simpatik. Bën. Nga ke marrë ete? Bën. Nga Na ke po marrë? kështu si njësh del në dur shkurtra. Minus 60 gradë tu ti del të na Sa po. smirë ke, të na mor po vlla. kështu si njësh. Po s'ka pse të bëj se njëshe. Muskujt duken, s'ka nevojë ti tregoj. Pa i ke. Po pse ke kaq Ti smirë? gjik burr? muskulaturën. Po pse ke kaq smirë, s'e kuptoj. Plas. Nuk e zin rrobat. Po pse ke kaq kaq smirë, s'e marr vesh. Vllai më, na i 5XL për bodybuilderin tonë, se E, se smirë është gjë e keqe, se si njerëzit para me smirë. Ti mënyra si drejtohesh, në Njerëzit duhet shpirt hajnë ti një je natë. sterrë vlla, në mënyrën se ti ta ta jep me një mik kështu Po, e kredino. kanë vënë re gjithë Që me sa gjenë sterrë jashtë me në ty zihesh më sekond parë. Ja ka vënë re gjithë sa Ky sterrë jeti. në shpirt. po. Ky jeti. Ja do të tregoj me ty. Ky jeti. Do të tregoj me ty Bëj kafe. me nivelin tat. Bëj kafe për gocat. Ec. Bravo. Po ma kërkoj dhe ja bëj, po ty jo. jo. Bëj kafe për gocat. Ajo po ma kërkoj dhe ja bëj. Ja se kam marrë shpresa tuaja Me këto. gjithë gjentilesën e Erdha në mundë, shpreh. do ja bëj, kupton? Kurse ty jo. Vetëm një do të shikosh bashkë. Gjërat e tjera.